Coming soon, me Vlan Shaba ka publikuar ditën e sotme një video ku ndodhet në studio duke punuar për projektin e tij më të ri muzikor. Dhe ndër të tjera mund të themi gjithashtu se me Vlani ka disa kohë që po avancon përsa i përket muzikës dhe kjo duket në çdo video që ai e ka tashmë. Sepse jam e super klikime dhe shumë të ndjekura nga fansat e ti, me Vlani në muzikë ka një ecuri goxhat madhe, ndërsa përsa i përket jetës së ti sentimentale nuk është aq e favoritshme.